Përshëndetje miqtëdashur, mirë se vini në këtë hapësirë aktualiteti, ku do të ndajmë së bashku disa nga zhvillimet më të fundit që lidhen me situatën politike në Kosovë dhe në Serbi. E nisim me një cikël të rinë të negociatave të cilat priten të mbahen sot në Kryeqendrën Evropiane, midis kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković, ndërsa emisari special i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për dialogun Prishtinë-Beograd synon të arrijë një progres në implementimin e marrëveshjes deri në fund të mandatit të tij. Këtë e ka konfirmuar zëdhënësi Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Peter Stano, i cili në një konferencë për shtyp ka njoftuar se palët do të diskutojnë për rrugën drejt zbatimit marrëveshjeve të arritura në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve nën kujdesin e Bashkimit Evropian. Kjo përpjekje e fundit e Unionit për të ringjallur dialogun ka dështuar javën e kaluar për shkak të mosgatishmërisë së liderëve për të ulur në tryezën e negociatave. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell ka takuar veç mas kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, por pavarësisht përpjekjeve nuk ka arritur dot të bëjë një takim trepalsh. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka paraqitur tri kushte që duhen plotësuar nga Serbia si garanci për angazhimin e mëtejshëm në dialog dhe së këndejmi fillimin e zbatimit të marrëveshjeve, përfshirë dorëzimin e kreut të grupit terrorist Milan Radojčić para drejtësisë në Kosovë, i cili pavarësisht agresionit të vitit kaluar në banjës këtë zveçanit, vazhdon të jetë i lirë në Serbi. Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve në fillim të vitit 2023, fillimisht në Bruxelles të Belgjikës, pastaj në Ohër të Maqedonisë së Veriut. Por përkundër insistimit të diplomatëve europianë se marrëveshja e Bruxellit dhe aneksi i Ohrit janë ligjërisht obligative, ata nuk kanë arritur të bindin palët që ta zbatojnë të njëjtën. Ndryshe, përderisa tereni i kërkimit të madh për përgjigje dhe formulën e zgjidhjes pritet të vazhdojë dhe në javët në vijim, mbetet për të parë nëse lista e skenarëve të dhunës që mund të rezultojnë për shkak të çështjeve të hapura dhe tensioneve ekzistuese do zgjerohet apo jo. Kosova dhe Serbia do të fillojnë zbatimin e marrëveshjeve në funksion të kauzës së paqes.